me para arsit, me kjo më ekston shumë. Pastaj kur fillon futen parat e këto, ka një kështu si. Curi, kishe një gjë për cekën shpejt, duke e detyruar, nëse ke ndonjë gjë. Nuk vetëm këtë që siç është profesor Ceka, profesor i nderuar që thotë që Butrindi është shqiptar, shqiptar, do të thotë kaon e pirot. Kaon. E pra, dakor, po e thjeshtuar për njerëzit, pra që është një lloj populli dhe fisi dhe edhe geni. Fredi tha, jam kaon, jam e pirot, jam grek. Është ide gjë. Dakor, atëherë varet se si e quajnë veten ky kaoni. Nëse kaoni është për shembull më afër Vlorës, mund ta quaj veten shqiptar sot pasardhës. Nëse kaoni është pak më poshtë, nuk arrin deri atje kaonia. Dakor, nëse ka lëvizur se të thash tash i themi bunoj. Dakor. Shko larg. Mirë, në rregull. Edi Rama i bie ti atë kaon apo jo? Kaon? Kaon po. Duket nga edhe nga energjia. Mos e ngatroni gjysma Edi Ramës. Gjysma se nga mamaja, po nga gjysma lart apo gjysma poshtë? Gjysma nga mamaja. Gjene. Gjysma poshtë atë. Gjysma e vërtet në kase, nëna është. Është babai, po nëna është pjesë e emocionit, babai është pjesë e trurit ndoshta. Pra, varet se si e shikon njerëzit, pra, siç është profesor Ceka, shumë i nderuar dhe arkeolog i madh i shqiptarisë. Emri i papar, po. Emri i papar, gati i pa sfiduar në fushën e vet. Që e thot këtë, ka dhe të tjerë arkeolog, për shembull anglez, amerikan, italian, që e thon ndryshe, e thon. Ceka nuk llogarit fare ata, se ata thon Ceka nuk di greqisht. Shumë bën sepse çdo dhe një njeri që nuk di greqisht mund të jetë arkeolog. Dakor, e thot për zgarbin atë. Jo, nuk e thot për zgarbin, jo, e thot për gjithësi. Tash për Hodgson, Richard Hodgson. Ti greqisht. Në rregull, un kam parë për shembull një David Prince që është edhe ky arkeolog që mua më rezulton që di greqisht. Kush? David Prince. Po. Është profesor në Angli i Institute College London. Anglez dhe është autori i famshëm i këtij raporti të fundit. Që nga bërë dhe shoqata amerikane, kjo që e sponsorizon tani. Jo, AEDF-ja. Nuk e kuptoj asnjëherë, po. AEDF-ja, po. Po, dhe ky thot tani në raportin e tij vazhdimisht përsërit që është dhe në shqip dhe në anglisht, raport që ja ka dhënë qeverisë shqiptare dhe që nuk ka. Po, pse është i famshëm domun? Kush lidhe ka kë me Butrintin? Ja ta shpjegoj unë, profe. Pse është i famshëm? Po. Për Butrindin, ai mund të jetë i famshëm, po ti për Athinën, për Spartën, po me Butrindin çel lidh, se është era parë që dëgjoj një lidhje të këtij. Është një emër i panjohur për themi edhe për Epirin dhe për Kaunin dhe për Butrindin. Ja t'ju ja shpjegoj unë. Shumë mirë thuri. Se do flasim për çamën. Në vetë është i famshëm, raporti i tij është i famshëm. Pra është ky raport i cili u porosit dhe u pranua nga qeveria shqiptare dhe nuk u kundërshtua. Nga qeveria shqiptare. Nga kjo që është në pushtet tani. Çdo gjë që pranon qeveria shqiptare është sa tha që s'pranon njeriun që thotë orë jam grek. Dakor, pra, qeveria shqiptare, qeveria shqiptare e pranon këtë realitet. Nuk është kriteri i vërtetës. Ata bëjnë shqiptar. Ata jo, nuk është, dakor. Unë këtë thash, varet se si e quajnë njerëzit, si duan ta besojnë është në fund fundit më. Çfarë e kuptova. Dhe ky thot një gjë interesante tani. Që përveç faktit që thot që është grek edhe është beson që Butrindi është grek. Nuk e thot, jo. E thot në raportin e tij, thua ja pun, e kam edhe me fakt. Po nuk e thot në këtë formë, nuk bën argumenta që të vërtetoj, po e thot në kalim e sipër. Në mënyrë kalim, thot kulturë greke dhe nuk e dallon nga helenistika, që tregon që nuk është një specialist shumë i mirë ai, po thon vërtetën. Ajo që më bën abim. Është i sipërfaqshëm. Ja, një sekondë, ajo që më bën abim thuri. Ajo që më bën abim mua është që megjithatë një fjali thot është dhe grek, dhe pastaj vazhdon, është dhe romak. Po. Është dhe otoman dhe ndalon aty. Pra thot ai bizantin. Dhe bizantin. Bizantin pastaj otoman dhe ndalon aty, pra të gjitha perandorit dhe kulturat që kanë kaluar e i lën Butrindit element të tyre, pra ka element me librin tim grek, pse duhet të shkojmë në Londër ne të marrim njëri që na thotë gjë që duhet të lexojmë disa burime profesor, se po lexojmë një burim se ai pranon pastaj. Po më bësh njëri që s'ka asnjë lidhje. Punime me një burim se ja siç është tani, ti the e di puna është që un jam Meritan Hasan dhe jam biri Hasanit, do të na bëjë ai biri Johnit. Edhe është i famshëm. Po çfarë po unë si studius duhet të marr disa burime, se ndryshe nuk ma pranon zoti Milo pastaj punimin. Se më thotë se dikush janë studius për Butrindin, t'ju a them unë, mos merrni njerëz që janë kot, me që është nga Londra, domethënë. Po s'po them gjë më jo. Ka edhe të tjerë. Ajo që mua më bëri përshtypje është, pse thot, është dhe grek, dhe romak, dhe latin, dhe bizantin, dhe otoman. Dhe ndalon aty. Po këtë thot çdo njeri që kalon aty. Ka nevojë të jetë prins ai. Atëherë unë po prisja që pjesën e fundit dhe me shumë krenari po e prisja, të thoshte që është dhe shqiptar. Nuk e thot. Nuk e thot. Tani keni ju një shpjegim se unë s'marr vesh. Po sepse vjen nga Londra. Ktu është puna e Ministrisë së Kulturës,
Po ministria e pranon këtë pra? Po sepse nuk kemi ministri kultura i dashur. Këta që kemi ne, pse nuk e një njëri nga ministri kultura, karrikën e ke bosh. E, u mundova unë të marrë, po nuk doni nuk të bëjnë debat. Nuk vinore, se s'kan njerëz më. Kjo ministri kulture nuk ka vetëm ministren dhe nuk ka njëri tjetër. Dhe ajo është drejtoresha e Butrintit. Ajo lezon dhe raportet, ajo të shon edhe raportet në Institutin e Arkeologjisë, si nuk ja lezon njëri, ajo raport i princit, që është për mua, nuk vlen në këtë diskutimin, nuk sjell as gjë të re. Ta kishë marrë princit në studio, adrefe, për të vështirë. I shkruajt edhe princit, i shkruajt edhe zgarbit. Davidit, edhe zgarbit, po, po zgarbit nuk u përgjigjë. Nuk më përgjigjën. Këtu problemi është që princin e vogël e ke lexuar, besoj. Po, patjetër. Don ka e di atë historinë atij që zbuloi planetin e princit dhe asnjëri nuk e besoi sepse nga veshja, nga kostumi. Dhe kjo është historia, dhe kjo ndodh. Ideja që ka një mendim të ndryshëm dhe të kundër për këtë që ndron. Ai s'ka mendim fare, po të kishte mendim ndryshëm me ndër. Curi ka drejt, debati duhet bërë. Si debati duhet bërë, sepse ka ka disa të vërteta apo jo? Të vendosem, po të më thonë të vërtetën tjetër, cila është? Kjo pra, nuk e kemi studio. Që të mund shikusin, unë do të doja që ju të shpreheshin në Butrint. Ka influenca kulturore greke, romake, bizantine, otomane. Ja, ju si hapen librin i ke të gjitha. Mirë, më fal. Po re, unë tregoj, nuk ka tani. Ne mos e lexojmë, ne kemi të shkil. Jo, pse kemi kohë ta lexojmë? Nuk e lexon ministrin e para gjithë. Për teleshikuesit që po na ndjekin. Tani me dy fjalë, ka influenca kulturore, bishtresa kulturore të tjera. Të gjitha janë të gjitha. Të shpjegoj ju pak të teleshikuesve. Çdo gjë që ka ndodhur me zënë Adriatik, ke dhe venecian. Ke dhe Alipash. Ke edhe gjinë bu e shpatën, që së të egziston fare, të naturisht, që ishte edhe sundimtari i qytetit tënë. Neritan, kula ka diska për të thënë? Urdhëro. Do me thëmë, faktit dollën,